Bashkimi i sindikatave të pavarura të Shqipërisë i kërkon qeverisë së re të mbajë premtimet e bëra gjatë fushatës elektorale. Tre gjëra do të kërkojnë në emër tuaj qeverisë tashme. Çështën e shëndetësisë falas në momentin që fillon punë qeveria shqiptare, sepse kështu është deklaruar. Çështën e uljes taksave, uljen në mënyrë graduale të çmimit të energjisë elektrike dhe ngritjen e pagave të juaja. Paga, ato paga të cilat u ngritën gjatë 8 vjetëve nuk qenë konsiderat të leadershipit që mori qeveri. Por, u deklarua se do të bëjnë një ngritje paga reale. Dhe ne për këtë jemi. Gjatë konferencës së 6 të sindikatës së pavarur të arsimit të prefekturës Tiranë, Kalaja ka kërkuar gjithashtu që kryesocialisti Rama të konsultohet me sindikatat për përbërjen e këshillit kombëtar të punës.